Këshilli I ambasadorëve shqiptar ka bërë thirrje Republikës së Serbisë të ndalojë retorikën konflikt-nxitëse dhe për shkallëzimin e tensioneve. Në një deklaratë për mediat, Këshilli I ambasadorëve shqiptar thekson se po përcjell me shqetësim zhvillimet në pjesën veriore të Republikës së Kosovës dhe mbështet fuqimisht vendimin legjitim të Republikës së Kosovës për të vendosur reciprocitet në trajtimin e targave të automjeteve që hyjnë në territorin e Republikës së Kosovës nga Republika e Serbisë. Këshilli I ambasadorëve shpreh keqardhjen që marrëveshjet e dakordsuara në Bruksel nuk gjejnë vullnetin për zbatim, duke prapësuar arritjet e procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ne I bëjmë thirrje Republikës së Serbisë të ndalojë retorikën konflikt-nxitëse dhe për shkallëzimin e tensioneve. Një qasje e tillë u dhehequr nga nivelet më të larta shtetërore të Serbisë. Nuk është në interes të askujt, aq më pak në interes të qytetarëve të etnisë serbe të Republikës së Kosovës. Retorika konfliktuale e Beogradit dhe Moskës zyrtare, lëvizja e forcave ushtarake të Serbisë në kufi me Kosovën dhe sulmet kriminale në qendrat e regjistrimit të automjeteve në Zubim, Potok dhe Zveçan janë të papranueshme me një këmban alarmi për të frenuar në kohë daljen jashtë kontrollit të situatës. Më tej Këshilli I ambasadorëve të Shqipërisë I bën thirrje Bashkimit Evropian, NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara për të reaguar me shpejtësi ndaj politikave dhe veprimeve konflikt-nxitëse të Serbisë, duke theksuar se dialogu dhe integrimet në strukturat evropiane dhe euroatlantike janë rruga e vetme për paqe dhe stabilitet në rajon.